sunet para ikindije dhe para jacije. Ka sunet para ikindije dhe para jacije. Përgjigje. Ka sunet para ikindije dhe para jacije. Mirë po para jacije nuk është e përcaktuar. Katër e qatë sunet mi fal para jacije. A ka argument? S'ka argument. Argumentet që flasin mi fal katër e qatë sunet të përcaktuar, para jacije janë të dopta. Mirë po a ban me fal, ban me fal. Po shka u mërvesh, kiton s'ka, kiton ban. Për shka këse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes ezanit dhe ikametit ka namaz, mes ezanit dhe ikametit ka namaz, mes ezanit dhe ikametit ka namaz, kush don. Do me thonë kja sunet i hapur, si do një fal 2, si do një fal 4, si do një fal 6, si do një fal 8, sa do shvali? Kja suneti jo i përcaktuar i hapur, ndërsa sunetet para ikin dije, kanë thonë shumë dietar gjithashtu para ikin dije, hadithi që thot ai që i fal 4 rekat para ikin dije, Allah e më shiroft, atë njeri që i fal 4 sunete para ikin dije, disa dietar e kanë konsideru këtë hadith të dopt. Ndërsa unë anoj, të mendimi dietari Sheikh Abdulkader Arnautit që thot se hadithi ash i mirë, pra mi fal 4 rekate sunete para ikin dije, ash e preferuar dhe e pëlqier dhe mirë, nga se hadithin e konsideroj të mirë, që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, Allahu e më shiroft një njeri që kujdeset me i fal 4 sunete para ikin dije. Po ato që i thojnë dopt, po dhe ato e kanë të vërtet, që hadithin mes ezonit dhe ikametit ka namaz, për ata mos rritë të shëdërvoni, mos rritë si stup jashtë xhamie, po hin falu se ka sunete mes ezonit dhe ikametit, dhe këto janë qastet dhe kohrat që Allahu i pranon luqet, Allahu i pranon duat, për ata ban mi fal 2 rekate, ban mi fal 4 rekate. I ka bat disa, i kamet i kënon ki, që berë shpej të mëri, është i akta, 4 refali qëtë edhe e mëri një momin. A e kanë të mëmi jo, për jamëri Allah ka dhonë, ku të kruat i kamet i jep selam, se s'ke namaz. Edhe ajo që më ronë si, sot që duhet të përmisoj, na u vanum një reqat në farz. Edhe disa kur erdhen, e gjetën një zgjidhje që ajo zgjidhje, ato sot kanë bojnë qëtihad, a më mos të bojnë këtë i qëtihad, më që tërherë se kanë gabim. I pash diloj të njerëzve. Do, kur më rinëm në sejtë, u lidhëm, Allahu Ekber, dhe ku duhet me shku? Në sejtë, ato së shku në sejtë, banë në rukum, edhe ero në sejtë dhe ta ma më bojnë reqatë. Apo, dhe kur dha imami selam edhe ato bashkë selam, a dash dhe një reqatë me plëcu, pse? Të thot për Ameri Allah, nëse më rini imamin në ruku, apo nëse më rini rukun, e keni më rini reqatën. Pra nëse ti e më rini në ruku, se përsërit atë reqatës. Nëse më rini masit ngritët prej rukus, lidhësh me ta, amo e përsërit atë reqatës, se ke më rini atë reqatës. Dësa njoni qeter, më rini dhe ma vonaj. Mas të ditë të reqatës, i fali vetë edhe me imamin selam. Dhe kjo gabim, po a dash më lidhë me imamin, e imami ku t'ja për selam, ti e i vazhdojnë ato reqat që i ka metë, lusim Allahu Azza wa Jalla, që Allahu Azza wa Jalla të nëjë pranon adhurime tonë. Pra nëse ato janë gjami, dhe s'kanë dalë prej gjamis, dhe abdesin nuk e kanë prish, atinve që ju ka metë një reqat, kanë vepru kështu, ta shefali një reqat dhe bojnë se visej. E ai që i ka pru dhe ditre reqat, i përsërit ditre reqat. Nëse ka ndalë pijamijës, apo e ka ndru abdesin, e përsëritin namazin e ikindis, Allahu në i pranoft i badetet, Allahu i shpërblejt për durimin dhe sabrin.